Peshkatarëve të ulqinit të ejtë në mëngjes nga autor të panjofshëm janë vjedhur tre motora njësh me të cëtë peshkatarët kanë jetuar dhe kanë fituar kafshatën e gojës. Si pas tyre, kjo nuk është vjedhja e parë që pëhet në Kacen për e dhjeta me radhë dhe askush nga organet kompetente nuk janë duke ndërmarë përgjegjësinë e autorit, por as për sigurin në këtë pjesë të qytetit. Sot në mëngjes, rreth orës 3:30 deri në 4, janë bërë një plashkitje e tre motorave, dhe me thanë të tre pronarve që janë Albert Nimanbegu, Nasser Bushati dhe Avdil Alibegu. Motorat ishin me vlerë, po thuash të madhe, rreth vlerës 8.000 euro, jem të folë për tre motorat. Ne kemi hyrë në gjurmët, por enda kurgja nuk ka, kena kontaktua dhe me policinë, policia ishte këto në vend gjarje, kanë marrë ato shënimet e tyre dhe po presim gjithçka në kohë, ndoshta do të lajmërojnë diçka të tjetër. Si e keni ditur për këtë vjedhje? Po, rreth në mëngjes zakonisht janë ato peshkatarët e parë që vinë këtu për të parë anijet e tyre, dhe ato si gjithnjë shohin më shpejt që anijet janë pa motora. Dhe ato na kanë thirrën telefon dhe vetë na kanë pyetur, "A i keni motorat në anije, në bark?" Ne i tham po, se gjithë i mam motorat në bark. E tha, "Ju ka gjetha në rajon." Me fjalë të tjera se edhe aty në 2 muaj më parë dhe 7 muaj më parë kanë pas vjedhje në peranijet e tyre. Kështu që deri tash janë bërë rreth 10 vjedhje dhe kërkosh nuk ende nuk ka zbuluar asgjë. Ende nuk reagon as kërkosh? Jo. Ne kemi pas edhe një shkrim që e kemi çuar të mira vetëtare, që është në muajin maj, për vendosjen e kamerave të sigurisë, dhe më thanë harxhesën ton, kena kërku me në shkrimin e peshkatarëve dhe me pronarëve të anijeve të që t'i vëjmë kamerat të sigurisë rreth portit, pasi që anijet jona nuk janë të sigurta dhe motorat, si që shihni edhe vetë, janë të i plashkit, po pe tyre nuk e në marrë asnjë përgjigje duhur. Kështu që apeloj për ato të mire detare, të cilat me të vërtet ato s'kajnë asnjë fart mire, veç damin që e kena pa, të shikojnë dhe të bajnë diçka tjetër se kështu njerëz nuk mundën më gjatë. Ju për këtyne barkave, për këtyne motorve, siguroni dhe bukën? Po, është e vërtet. Në fakt, unë kam edhe një anije tjetër që përpunoj, po kolegët e mi, si që është në seri edhe Alberti, që ku i kanë anijet e tyne, mundër mi pa dhe veç janë thatë, ato sigurojnë bukën e tyre dhe kështu që zgjidhje tjetër nuk kanë, ose mi nxjerrë barkat për jashtë mi qutë e shpia, ose ndash zoti për mi gjetë motorat. Nëse motorat nuk gjinden, nëse fajtori nuk gjindet, çfarë do të merrni hapa të tjerë që t'jeni më të sigurt ju si peshkatarët e këti veni këto? Është e sigur se në qofë se motorat nuk gjinden, pronar të anijeve, për pronar të anijeve që janë vjedhur, sezona është e përfunduar, të merren mi vesh. Po hapi tjetër, në qofë se organet kompetente, si që është policia dhe institucionet tjera, nuk marrin masa, atëherë masa do i marrin vetë. Vetë, vona herët këna mi gjithë fajtorin kush është. Se dhe plashkite mi ba, ishte shumë e pakapshme, pa logikshme, kur është një person se të hynë në bark, s'ka që ka kërkon person i hujë në bark tame. Kështu që apeloj edhe njëherë për organet kompetente që janë, që ti vinë vesh pak ma tepër këtyne punëve, sepse ka njërë që i edhe fitojnë bukën për i tyne. Zakonisht për këta persona, sezona ishte përfunduar në që se motorat e tyre nuk i gjenjë. Ju më herët e tha që ju jeni me licencë gjithë. Gjitha që ka i takon për dërë pagesa, do të tëtë jeni të regullt. Absolutisht. Por ku është shtetin këtë mes? Absolutisht, jena shumë të regullt. Sa ta kërkojnë nga ju, me siguri që edhe atë që parkërkojnë ju nga ata duhet ju ofrojnë, apo e? Po, ne jemi shumë të regullt. Së pari në paguim registrimin gjdo vit. Ne i kemi anijet krejt regullta, motorat krejt regullta, bjemo në për salone, me krejt letrat e duhura, që përpaguim edhe lejet për pun, edhe krejt, dhe me thanë kur jena na korekt me shtetin, edhe shteti duhet të jetë korekt në dajnesh. Andaj, i lutemi që t'javujnë veshin se sët djek ishte dikush në fakën, sëta kam pas vet në fakën me ma vjetë dikush motorin, nese mund të ketë dikush tjetër për t'yne anijeve tjera që ka janë. Ju shohim që shumë jeni të tensionuar sot, arsyeja është e fort. Unë jam Nasser Bushati, kam qenë kamajer e jam bërë peshkatar. Tash 20 vjetë, unë jam i këtu. Para se ishga ditë kja, portu, edhe tash si ishga ditë. Kur ishga ditë portuja, ne ka i tharë, zakoga e dobroje, ne ka i tharë, kur e ka i mba këtë punë. Kur ka i artë është mire detare, mu për e 6 mujme me ka i vjetë me shokun motorin Yamaha 9.9, si kushten 3.000 dolar. Sat me ka martë këtu, se kam gjithë motorin që më kushten 3.350 euro. Qëka ti bëjë unë e tu? Këtu e ka fajin. Policia,
komuna edhe të mira detare. Të mira detare ja kam qu në maj, ja kam qu dopisin për me vu kamerën në vetë peshkatart me vu kamerën edhe s'na ka nëreju. Qëka të thamë të shëtio? Këto ka i vjethur qinakt. Pa ullë qinakt nuk mundem me vjeth këtu motora, tre motora matë mirë, ka i met 5 motora. Qini këtë motor këtu? 20 kolsh. Pa u lidh, pa kur gja, se ka i prek. Pse se ka i marrë këtë, e me marrë këtë, e me marrë ti, o me se me marrë ti. Te i din kush janë motorat matë mirë, i këta na i ka i bani. Sa tullë qinakt? Me shqiptartë. Na thomë se janë shqiptartë, thomë policia. Policia s'po merë masa, kamera ka 7 kamera, kë ka kamerë, Venecia nuk më punën, tham, veç për objektin jem. Samiri ka punu vjetë për parkinga, gani Resulbeku thotë së punën mu kamera. Kecani së punën kamera, këtu më plash voglë s'ka asë një kamerë. Qa me batesh në, ku i muan kune? Po mirë, për ordi i të njëra vetetare cili është... Kur gja, Gjudur Cagulli ka kalusat në atje, asë nga ka pyta së kur gja, edhe ka ikë, edhe s'nalet me vetë, që ka nëllë tu, si ka nëllë tu, se ishë direktori bord direktori i Ulqinit. E muat me mardin farë masash, mi thanë këti ti këtë i këti si thirat kë i maj madhi policis, policis, kartë në atje të e ka shiku edhe ka i, kush vunë vesh aty, kur kush në vunë vesh. Nesër ke me vjetë prep, ali kje gjas ka me kalu kështu, nësë marri masa policie, në kërë me marri masa ato në. Edhe pse inspektorët kanë kryer hetimin, ende nuk dihet se kush janë autorët e vjedhjes dhe janë në kërkim të gjetjes së tyre, por peshkatarët Albert Imanbeku në Serbushati dhe Adnan Alibeku janë sot ata të cilët janë të dëmtuar nëse nuk ndërmerren masa konkrete. Kjo gjë do të ndodhë edhe peshkatarëve të tjerë.